Shumë shpejt, kryetarët e komunave do të kenë më shumë kompetenca në institucionet që i drejtojnë. Një gjë të tillë, atyre do t'ua mundsoj projekt ligji për dhënien në shfrytëzim dhe këmbim të pronës komunale, i cili u votua në Komisionin për Administratë Publike të hënën. Kush është për? Jasmina Pondokat, për shkak të në rregull jemi. E para se të votoj drafti, pati një paknaci. Te për janë të favorizu kryetarët e komunave. Kam pak te për drejta me marrë veprime, cilat jepin mundësi për kesh përdorime. E nëse kesh përdorit ligji, pasi që të miratohet, atëherë, si pas Arban Abrashit, do të merin institucionet tjera. Si pas Abrashit, me rëndësi është që kryetarët e komunave meritojnë të fillojnë negociatat me të interesuarit për shfrytëzimin e pronës komunale. Aja që ka du të mendohë është që se vjen një investitor, të roket me një komunë, mos mi thonë jo, po mi hapë rrugën për më negocu edhe mundësish me naqë atë investitor para se me shku qofë Macedoni, qofë Serbi, qofë Shqipni. Si do qoftë, edhe pas negocimit, projekt ligji parashet që prapë gjithë shka duhet të kaloj në përmjeta.